Shikues të nderuar, mirëmbrëma, do t'jemi bashkë në Ditarin e Kosovës për sot ku memuar Rosalba Bejdo, ndër të tjera do të ndiqni. Fillohet krisja mes presidentes Gjosa Osmani dhe kryeministrit Albin Kurti. Ky i fundit bojkotoi takimin konsultativ për zgjedhjet, ndërsa Osmani nuk pranoi që në vend të tij të merrte pjesë kryeparlamentari Glauko Njufca. E para e shtetit ka shkëmbyer thumba në distancë me ministren e jashtme Gërvalla, duke përdorur këngët e Dafina Zeqirit. Presidentja Osmani do të caktoj së shpejti datën për zgjedhjet e reja parlamentare. Opozita mbështet mbajtjen e tyre në 26 janar, ndërsa nga vetë vendosje, thonë se do të preferonin muajin tetor. AK akuzon Kurtin se që prej pranverës po përpiqet të provokoj zgjedhje të parakoshme. Kosova renditet e para në Ballkan dhe 24-ta në botë sa i përket numrit të medaljeve të fituara në lojrat olimpike të Parisit. Komiteti Olimpik që dha njoftimin e cilëson këtë si një sukses të madh. Kosova siguroi 2 medalje në Olimpiadë të fituara nga xhudistet Distria Krasniqi dhe Laura Fazliu. Ju njohim më gjërsisht me zhvillimet kryesore të ditës. Kryeministri Albin Kurti bojkotoi takimin e thirrur nga presidentja Osmani për konsultime mbi datën e zgjedhjeve të reja, në një sinjal se mosmarrveshjet mes tyre janë gjithmonë më të thella. Osmani pranoi se kishte mos pajtime të veçanërisht sa i përket qasjes ndaj aleatëve, ndërsa ju kundërpërgjigje dhe thumbave që ministra jashtme Donika Gërvalla kishte lëshuar ndaj saj një ditë më herët. Ndjeki materialin e Ideal Golës. Kryeministri Albin Kurti, njëherësh kryetar i lëvizjes vetvedosje, nuk mori pjesë në takimin konsultativ të presidentes Gjosa Osmani për datën e re të zgjedhjeve parlamentare në një kohë kur janë shtuar zërat për dallime mes dy liderëve shtetëror. Vet Osmani deklaroi se Kurti fillimisht e kishte konfirmuar pjesëmarrjen, ndërsa më pas nga zyra e tij kishin deklaruar se do të ishte jashtë Kosovës, ndërkohë që ai ishte në Prishtinë. Presidentja tha se nën kryetar i lëvizjes vetvendosje Glauko Njufca kishte vullnetin për të marrë pjesë në takim, por nuk e kishte pranuar meqense ftesa ishte vetëm për kryetarët e partive. Sot nuk ka qenë prezent kryetari i lëvizjes vetvendosje, ne nuk i dim arsyet, besoj mund ta pyesni atë drejt për drejt, po supozoj që është në zyrë, kështu që mund të shkoni dhe ta pyesni. Nga zyra e Albin Kurtit thanë se kryeministri ishte në një drek me 21 ambasador të akredituar në Kosovë, konfirmim për të cilin e kishte bërë shumë kohë më parë. Partia Demokratike e Kosovës e vlerësoi ofendim ndaj Osmanit mungesën e Albin Kurtit në këtë takim. Mendoj që është ofendim ndaj presidentes në radhë parë dhe unë nuk du me komentu tutje sepse raportin dhe dinamikën e raporteve mes presidentes dhe kryeministrit nuk i njoh mjaftueshëm. Ata kanë qenë bashkë, kanë ngaru bashkë, janë zgjedhë bashkë, kanë pas koalicion. Presidentja Osmani shfrytëzoi mundësinë që t'i përgjigjet edhe ministres i jashtme Donika Gërvallës, që të martën brëma gjatë një koncerti në sheshin e Prishtinës, bëri deklarata interesante. Gërvalla e quajti kryeministrin Kurti superstar, ndërsa për këngën e Dafina Zeqirit, Lafe Lafe, që për fabul ka një ndarje të pashmangshme me dy personave që duen, tha se ishte për presidentin Osmani. Pasi kënduam Dafina në këndoj këngën e presidentes Lafe Lafe. Në që se dëni pak me këngë Dafinës me vazhdu, e ka një tret ashtë para një muje. Me kast, mjeshtëri mashtrimeve, me kast për sërit si gabimeve, ka dhe ka në tjera Dafina. Osmani deklaroi se ka dallime si me kryeministrin Kurti, ashtu edhe me ministren Gërvalla, duke shtuar se është i mundur angazhimi për mbrojtjen e sovranitetit dhe integritetit territorial të Kosovës dhe koordinimit me aleatët. Të gjitha këto mund të bëhen duke u respektuar kushtetuta dhe njëkohësisht duke u respektuar kontributi i aleatëve tonë të sigurisë. Njëra nuk ka nevojë ta përjashtoj tjetrën. Pra si presidente ka mbajt këtë qëndrim dhe kjo nuk është lafe-lafe, por është një realitet të cilin nuk mund ta kontestoj askush. Në konferencën pas takimit me krerët e partive politike për zgjedhjet, përveçse adresoi mosmarrveshjet me kryeministrin Albin Kurti, presidentja Gjosa Osmani nuk ja kurseu kritikat as institucioneve lidhur me sulmin terrorist të Banjskës. Ajo tha se është për t'u habitur nga fakti që ende nuk janë ngritur akt akuza për arrestimin apo kapjen e Milan Radojçiç si organizator i sulmit në Banjskë më 24 shtator të vitit të kaluar. Mund të presim që Serbia të ndërmarr hapa të rëndësishëm në ndjekje penale akt akuza apo burgosje të personave që e kanë kryer aktin e agresionit kundër Kosovës.
A e dini pse? Sepse janë politikanët në krye të Serbisë që e kanë urdhëruar një sulm të tillë. Dhe kjo dihet mirë filli. Pra këtu, sa i përket Kosovës, është çështje që vërtet është vështirë të kuptohet, me gjithë ato dëshmi që janë mbledhur nga policia e Kosovës, nga institucionet e inteligjencës, nga AKI-a më konkretisht, nga partneriteti ynë me aleatët, nga në përgjithësi nga institucionet tona të sigurisë, dhe deri tani mos të ketë akt akuzë për një person për cilin ka pas, si që dini jo, dhe është vlerësimi im këm, si mendim, po jap ka pas prova të mjaftueshme edhe më herët që ti ngritet, por për kundrazi ka ndodh një gjë e pa precedent, pra i është tërhequr urdhër arresti. Me atë arsyetimin e pa dëgjuar më parë, për arsye taktike. Presidentja Vjosa Osmani së shpejti do të vendosë për datën e zgjedhjeve të reja parlamentare. Mes alternativave ligjore, partit më të mëdha politike opozitare PDK, LDK dhe AK, kërkuan që zgjedhjet të mbahen më 26 janar të vitit 2025. Megjithatë, ka pasur mbështetje edhe për datat 2, 9 dhe 16 shkurt. PDK kërkoi që zgjedhjet të mos mbahen afër përvjetorit të pavarësisë. Osmani tha se pasi ka marrë të gjitha preferencat e partive dhe pasi të bëj analizat e nevojshme, do të vendosë për datën e zgjedhjeve parlamentare. Partia në pushtet, ajo e vetëvendosjes, preferon që zgjedhjet të mbahen në vjeshtë, pra para afatit të rregullt që është mes janarit dhe shkurtit të vitit 2025. Këtë e tha deputeti Arment Muja, AK akuzoi kryeministrin Kurti se provokon që prej pranverës opozitën për zgjedhjet e parakoshme për të mbuluar qeverisjen e keqe. Lëvizja vetëvendosje nuk mori pjesë në takimin e thirrur nga presidentja Vjosa Osmani për zgjedhjet, por qëndrimin e vet lidhur me çështjen nuk hezitoi ta bënte të ditur. Antari i kryesisë dhe deputeti i partisë në pushtet Arment Muja tha për Radio CNN se vetëvendosje preferon që zgjedhjet të mbahen gjatë muajit tetor, pra jashtë afatit kushtetues. Ti dini diku nga prilli i këtij viti deri në qershor kemi pas atë ofertë për partitë opozitare që nëse doni me shku në zgjedhje, ne shkojmë në zgjedhje dhe u bë ajo ofertë. U humë për shkak të opozitës, mos dhe akordimit brana grupeve opozitarë, për së të qoftë, unë besoj që opozita nuk mundët me ishtu i zjedhët pambarimisht, ato du të mbohën në afatin më të shkurt. Qëndrimi që kemi pas atërë është pranvera ose vjeshta, kanë qenë datat e preferuar. Sa i përket pritshmërisë nga zjedhjet e reja, Muja thotë se janë të bindur se do të sigurojnë më shumë se 50% të votave. Unë e presë që mbështetja brenda vendit, televizit dhe ndosje është 50% pa diasporën, këtë e nëmbi bazën e gjitha survejimeve që jënë bon nga gjitha organizata dhe më tani. Nën kryetari i AK-s, Pa Lekaj, akuzon kryeministrin se që nga pranvera po provokon opozitën për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme, por se partia e ti mbështet zhvillimin e tyre brenda afateve kushtetuese. Sa i përket qëndrimit të kryeministrit Kosovës Zotit Kurti, mendoj që janë të qëllimshme për të provokuar zgjedhjet e parakoshme dhe ato të ndodhin në vjesht, ndikon fillim apo në fund të tetorit apo në fillim të nëndorit, dhe kjo duke u bazuar ai në keqeverisjen dhe duke shiquar rrethona që do të ndikojnë sa i përket zgjedhjet edhe në Bashkimin Evropian, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne duhet mos të provokojmë zgjedhjet dhe të shkohet në anën ligjore kushtetuese që zgjedhjet mbahen në afatin e caktuar. Sipas kushtetutës, zgjedhjet e rregullta parlamentare duhet të mbahen për gjatë 4 të dielave në periudhën 26 janar 16 shkurt 2025. Opsione të tjera nuk ka, përveç se Kurti të pajtohet me opozitën, që qeveria e tij të jap dorëheqjen dhe të organizohen zgjedhjet e parakohshme për 45 ditë. Debati për zgjedhjet në Kosovë është rikthyer vrullshëm dhe bashkë me të edhe provat se krisja mes dy institucioneve kryesore të vendit, qeverisë dhe presidencës, është tashmë një realitet. Mungesa e kryeministrit Kurti dhe vetëvendosjes në takimin e thirrur nga presidentja për një çështje të rëndësishme si data e zgjedhjeve, tregoi se mosmarrveshjet janë më të thella nga çmendoi, gjë që u dëshmua edhe nga përplasjet dhe thumbat e hedhura në distancë mes Osmanit dhe ministres së jashtme Donika Gërvalla. Për këtë dhe të tjera do të flasim sot me politologen Makbule Shkodra. Zonja Shkodra, ju falenderoj që na bashkoheni sot. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi.
Fillimisht, si e komentoni ju mungesën e Zotit Kurti apo vetëvendosjes në takimin e thirrur nga presidentja Osmani? Kjo e fundit këtë heras nuk e ka fshehur që me kryeministrin ka dallime veçanërisht sa i përket qasjes ndaj politikës së jashtme. Kjo thënë të drejtën tani më veç po shihet se ka një mosmarrëveshje, pra nuk ka një koordinim siç kishte ashtu në fillim të qeverisjes dhe zgjedhjes së zonjës Osmani si presidente. Tani më ky koordinim nuk ekziston, sepse e keni parasysh se këto takime të kësaj natyre para se të bëhet ftesa zyrtare, zakonisht ka një farë diplomacie prapaskeme e cila koordinohet për datën ku është kryeministri, a mund të jetë apo jo, dhe tani më veç është shumë e qartë dhe ka qenë e qartë për një kohë tani më të gjatë në Kosovë se zonja presidente dhe kryeministri më faktikisht nuk janë në raporte të mira ashtu siç ishin. Do doja gjithashtu që të ndaleshim pak tek përplasjet në distancë mes Osmanit dhe ministres së jashtme Gërvalla, që për më tepër është pjesë e listës së presidentes Guzzo. Mendoni se letra që u dërgua Këshillit të Evropës ishte piknisje për një krizë të tillë apo mos marrveshjet janë prej kohësh? Ka prej kohësh, ka edhe mos marrveshje para se të dërgohej kjo letër. Flitet këtu, do thot ashtu siç flitet çdo kohë në për politikën, se ka pasur mos marrveshje lidhur edhe me emrimet e ambasadorëve që zonja ministre ka bërë atje dhe zonja prezidente ndoshta nuk i ka përkrahur, mirë po letra të cilën e dërgoi ministria e punëve të jashtme ishte si të them ashtu kapaku i asaj se me vërtet këto të dyja tani më nuk kanë raporte të mira. Fatkesisht kjo u pa edhe më shumë në një diskutim publik, nëse mund të them, duke filluar nga ministria e punëve të jashtme me atë batutën që u mundua të thotë për prezidentën dhe pastaj për edhe më keq, mendoj edhe prezidentja për mënyrën se si ja ktheu. Shikoni, në politikë çdo herë ka gjëra të tilla, po për mua është për keqardhje që dy zonja në politikë do të thotë e thumbojnë një me tjetrën në këtë mënyrë publikisht, e aq më shumë që fillimisht kanë qenë nismëtare e krijimit të listës Guxha, ku zonja presidente apo ishte kryesuese e kësaj liste, ndërkaq që ministrja Gërvalla ishte bashkëpunëtore, si them ashtu, krahu i djathtë i saj. Kështu që është përkeqardhje ky nivel që po shpërfaqet posaçërisht mes dy zonjave që janë në politikë. Zonja Shkodra, si mendoni se do të ndikojë kjo përplasje dukshme mes Osmanit dhe qeverisë në zgjedhjet e ardhshme? Çfarë mund të prodhojnë mosmarrveshjet sipas jush? Po shikoni, tani të shohim sa do të ketë zonja presidente, sa do të ketë fuqinë vetë që të mbaj do të thot ato propozimet që u dhan sot. Pra kishte nga tri partit kryesore parlamentare kërkohet data 26 janar dhe në kronikën e juaj sa u pa që vetëvendosja ka preferenca tjera dhe të shohim ato të respektoj zonja presidente kërkesën e shumicës partive parlamentare për atë datë apo do të jetë e ndikuar në një farmyre jo e ndikuar, po do të fiksohet tja prish, ashtu të thënë qefin kryeministrit dhe do të përfilën dhe një datë preferencialet të tij. E keni parasysh që zonja prezidente ka një mandat edhe një vjeçar pas mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare, kështu që shkarkimi i saj nëse rastësisht dhe vendosja merr një numër të madh të deputetëve, faktikisht edhe puna e saj do të mbarët nga kryeministri Kurti. Mirë po, ndonë se dëgjova atë deputetin e vetëvendosjes që me shumë optimizëm thotë se do të marrin më shumë, këtu në Kosovë shihet që përkraja nuk është ashtu si që ka qenë për vetëvendosjen dhe pritjet janë që nuk do të arrijet 51%. Të them të drejtën, ku besohet shumë se nuk do të arrijnë më shumë se 42-43%. Përqendruar tek çështja e zgjedhjeve, le të komentojmë shkurtimisht qëndrimin e vetëvendosjes. Pas përpjekjeve të dështuara në pranverë për zgjedhjet e parakoshme, duket se prap preferon që ato të mbahen para afatit kushtetues në Vjeshtë. Pse mendoni se Kurti do të dëshironte zgjedhjet në Vjeshtë? Po unë mendoj se temat të cilat do të vinë, keni parasysh ngjarjet gjeopolitike, pra të kemi zgjedhje prezidenciale në Amerikë, do të kemi një administratë të re, ose do të kemi vazhdimësi të kësaj administrate, po pambarësisht kush do që vjen, dhe po ashtu zgjedhje që u mbajtë në Bashkimin Evropian, kërkes kryesore për Kosovën, për të ecur më tutje, sa i përket do të thotë zgjidhjes së problemit me Serbin, është kërkesa për themelimin e asociacionit. Zotri Kurti në asnjë mënyrë nuk do të
themeloj asociacionin vetëm, nuk dëshiron që ta ketë përgjegjësin vetë, dhe do të dëshiroj që këtë përgjegjësi ta ndaj me ndonjë parti politike. Dhe ai besoi shumë se preferon që në këto zgjedhje të ketë edhe mjale për brenda koalicionit, në mënyrë që faktikisht ta ndaj këtë përgjegjësi. Dhe kështu që pret që këto zgjedhje të mbajë më herët, ndoshta dhe pastaj të mbohen zgjedhjet prezidenciale atje, dhe kur të fillon ai presioni, ai të mos jeti vetëm në qeveri, po përgjegjësinë vetë ta ndaj me një parti tjetër, të cilën do ta kishte në koalicion. Zonja Shkodra, ju falenderoj shumë që ishit me ne sot dhe ndat opinionin tuaj. Faleminderit, ishte kënaqësi. Mirë, do të kalojmë në zhvillime të tjera. Serbia i shpreh mirënjohje Iranit për qëndrimin kundër njohjes së pavarësisë së Kosovës. Këtë e njofton qeveria në Beograd pasi zëvendës kryeministri Aleksandar Vulin takoi presidentin e ri iranian Masoud Pezeshkian pas betimit që bëri në parlament. Në bisedën e tyre vlerësuan marrëdhëniet mes të dyja vendeve, duke shtuar se ka hapësirë për thellim të bashkëpunimit. Vulin, i cili është edhe i dërguar i presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, tha se të dyja vendet ndajnë një misi të sinqertë dhe se Serbia i është mirënjohës e Iranit për qëndrimin e tij parimor ndaj mosnjohjes të ashtu quajturës Kosovë, lexohet në njoftimin e qeverisë serbe. Gjatë qëndrimit në Teheran, Vulin është takuar edhe me kryetaren e parlamentit të Iranit, gjithashtu ka marrë pjesë në ceremoninë e betimit të presidentit të ri. Kosova renditet e para në Ballkan dhe 24-ta në botë sa i përket numrit të medaljeve të fituara në lojrat olimpike të Parisit. Komiteti Olimpik që dha njoftimin e cilëson këtë si një sukses të madh. Kosova siguroi 2 medalje në olimpiad të fituara nga judistet Distria Krasniqi dhe Laura Fazliu. Kosova mbylli me sukses pjesëmarrje në lojrat olimpike të Parisit, ku siguroi 2 medalje pas përfaqësisë dinjitoze të 9 sportistëve. Në një postim në rrjetet sociale, Komiteti Olimpik i Kosovës njoftoi se vendi i tyre renditej i pari në Ballkan dhe 24-ti në botë sa i përket numrit të medaljeve. Vetëm 43 shtete kanë fituar medalje deri më sot, thuhet në deklaratën e Komitetit Olimpik. Ishte judistja Distria Krasniqi që i dhuroi Kosovës fitoren e parë në lojrat olimpike të Parisit, ku siguroi medaljen e argjend. Një tjetër judiste, Laura Fazliu, e mbylli me medaljen e bronzë, debutimin në lojrat olimpike. Pas imposhti kroaten Katarina Kristo në kategorinë deri 63 kg ditën e martë. Po është bilanc i shkëlqyeshëm, bilanc jashtëzakonisht i mirë për Kosovën, po vazhdojnë një trend i medaljeve olimpike i shtetit tonë, u nisë në Rio, vazhdojnë Tokio, edhe tash edhe në Paris. Distria ka hyrë një histori në sportit judës në botë, është një ndërgaruse të rralla, nëse s'është e vetë një apo endës këllin e këshirë statistikat e cila ka medalje olimpike në dy kategorit ndryshme për vajzat. Në total, Kosova ka fituar 5 medalje gjatë pjesëmarrjeve në lojrat olimpike, duke u renditur e dyta pas Serbisë. Shqipëria nuk ka siguruar asnjë medalje. Dhe me këtë informacion kemi mbërritur në fund të ditarit të Kosovës për ditën e sotme, ritakohemi sërish nesër bashkë, natë mirë.